Hetuesit në Durrës shoqëruan më shumë se 50 persona në përpjekje për të hedhur dritë mbi ekzekutimin mafioz të Edmond Kocit, 3 ditë më përpara në qytetin bregdetar. Ata u morën në pyetje lidhur me konfliktet e viktimës, por më shumë shërbeu dëshmia shoferit të Edmond Kocit, I cili pa nga afër vrasësit. Faktet e deritanishme provojnë se vrasja është kryer nga dy persona. Njëri ishte drejtuesi I mjetit Benz, që u gjeti djegur në suks, ndërsa tjetëri është ekzekutori I 40 vjeçarit. Policia dyshon se mjeti I përdorur nga autoret mund të jetë I vjedhur, por nuk përjashtohet mundësia që ai të jetë I futur ilegalisht në pikat kufitare. Ndërsa targat rezultuan të vjedhura në Tiranë. Pas djegjes së makinës, autoret janë larguar me një automjet tjetër. Hetuesit sekuestruan disa kamera sigurie gjatë zonës, por nuk mundën të bien në gjurmët e tyre. Edmond Koçi, I njohur me emrin Mond Çekiçi, ishte shok I ngushtë me Edmir Bregun, I vrarë në muajin janar të këtij viti, po në të njëjtin vend. Hetimet gjithashtu dyshojnë se vrasësit janë me pagesë dhe urdhri të jetë dhënë nga një person tjetër. Viktima ishte një nga antarët e bandës së Durrësit, I arrestuar pak koma përpara nga policia për armbajtje pa leje, por që u lirua nga gjykata për shkak të COVID-19.